të bashkimit e Europian. Diskriminim dheri më sot, apo ja? Dheri më datë të një janarë 2024. Dhe sa të një sjetë dhe zbatimit. Sepse dheri në atë ko, shqiptare do të vazhdojnë të presin dyrët ambasadave, do të vazhdojnë shpenzojnë lek pa fundë, sepse për të fajtur për të nxjerë një vizë, qoftë në një ambasadë ose në një tjetër, duhet minimumi një familje ose një individ duhet paguaj të paguajë të paktën 300 ose 400 euro derisa të arrijë në final për marat të marrë atë vizën. Pa, e merr apo për, nuk e merr? Ti kishin zbatim më të herë, më të herë shumë. Më herë do të nisë më herët U premtua se do fute, Ka, një, që që një, të futej, domethënë, nëse do të futet në sistemi i jetës mund të fillonte liberalizimi vizave që në qënditën e parë kur të fulë. Ka që diskutime për e të samuash. Po, uh -huh. dhe kjo gjë nuk do të futët, e tjas nuk do të futët në vidin, tani në vidin 2023 dhe është shtyrë për vidin 2024. Pra, shqiptarët do të levizin, shqiptarët e Kosovës do të levizin nga janari 2024. Pra, thua për po, që po diskriminohen dheri në pikën e fundit, pa pavarësisht vendimit, po. që është në lajmi mirë, po diskriminohen e, e, dheri në pikën e fundit. Ako më do të vazhdojnë të diskriminohen. Ky veprim dhe më thonë është kuptohet, sepse ne në këtë rast jemi të diskriminuar më shumë nga fëshini në Serbia, që vazhdojnë dhe pretendojnë gjatë gjithë kohës në teritorit e Kosovës, që të pjesa e, e, e veriut, e qoftë e kujmani e shumë gjera tjera, por ndikim kryesor kam pas 5 shtetet cilat nuk e njojnë Kosovën, akoma dhe ndikimi i Serbis në këto 5 shtete ka bërë që ne të vazhdojmë dhe të, të diskriminohemi dherë në këtë pikë. Mm -hmm. Kjo dhe më thëmë, uh, nuk është në e madhe që po ndodhë për, për Shqiptarët e Kosovët, sepse është një formë, dhe thonë që ne jemi në një vend të mbyllur dhe thjeshtë kemi hapur dritarë dhe, ose derën dhe kemi, kemi dalë në balkon. Mm -hmm. Po të pak të mpondohë se asë në balkon nuk, nuk lejojshë po, në deri po, para disa muajshë. So? Ka shumë ko që ne të arrim deri në, në antarësim të platë. Mm -hmm. Por ka dhe një gjama. Kosova besoj dhe shpresoj që do të futë më përbara Shqipërisë në bashkim e Europian, duke par uh, lichmërin, zbatimin e ligjeve, uh, sundimin e ligjit në Kosovë, krasuar me Shqiprinë. Ha, më shumë ne, shumë shumë shtetë, se sa ne këtë e të bindur. Uh, po ti logarisësh, ne kemi bërë më djetra kronika që kemi transmituar edhe këtu, që Kosova është në rankim krasuar me Shqiprinë, është shumë lartë me... E, me, me Që kam jafton të japin vetëm procesin në arbitrajëve që po, i ka fituar në gjitha Kosova, po ne kemi humbur, po. Arbitrajën, po, kërëjë ministri shqiptarë kërcënon arbitrajën të